Juftoj juve në emër të ardhmes Shqipërisë të bëhemi të gjithë së bashku republikan, demokrat, ballist, legalist, demokristian, reformator, kushdo që është i djathtë, vetëm e vetëm për ndryshuar gjithë Shqipërinë, vetëm e vetëm për të hapur rrugën e shpresës. Se fitoria dhe fitohen e koalicionit. Sepse për gjykimin tim zgjedhjet e 12 tetorit nuk janë thjesht zgjedhje.